Pavarësisht kushteve atmosferike dimrore, vjen puna për rikonstruksionin e aksit Maliq-Lozhani-Ristrelc, një ndër rrugët më të rëndësishme të bashkisë Maliq. Punimet në këtë rrugë kanë nisur që në verë, ndërsa projekti i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë parashikon që ta kthejnë një rrugë me standardet e duhura për një aks nacional. Për kryebashkiakun e Maliqit Gëzim Dobçiu, duke qenë një situatë dimrore, puna ka ecur me ritme të kënaqshme. Ky investim i rrugës Lozhan është pjesë e aksit nacional, është një investim që autoriteti rrugor shqiptare e realizon dhe zbaton. Ne patjetër që e inspektojmë her pas here edhe pse nuk jemi as autoritet kontraktor, po jemi përfitues në një farë mënyrë si një nga akset më të rëndësishme në zonën e Gorës edhe Toparit. Normalisht po ecet normalisht edhe sipas afateve dhe sipas grafikëve, po të shpresojmë që me kalimin e periudhës dimrit aty të ecet më shpejt. Ka pas vështirësi në çaklimin, në sistemimin prefekte edhe të rreshjeve dhe të lagështirës edhe problematika patjetër në zonën që lidh ky aks me fshatin Maliq ku ka edhe lëvizjen më të mëdha të njerëzve dhe të nxënësve të shkollave. Kemi kontaktuar me operatorët përkatës për ta sjellë në gjendje sa më normale. Të shpresojmë që fundi vitit tjetë edhe përmbyllja e këtij investimi edhe pse ka një afat 2 vjeçar të realizimit. Unë mendoj që ajo do ecë para më përpara se ç'duhet për ta realizuar një afat shumë të shpejtë. Në këtë aks po kryen ndërhyrje rikonstruktuese tek të gjitha pjesët e dëmtuara të kësaj rruge, po ndërhyet për zgjerimin e saj si dhe janë duke u ndërtuar edhe vepra arti. Fondi i financuar për këto punime është mbi 10 milion dollar dhe afati i përfundimit të tyre është muaj i shkurt i vitit të ardhshëm.